Në kompleksin afarista Biqarshia, inspektorati në Prizren ka ndërmarrë një aksion për rënimin e disa objekteve. Drejtori i këtij dikasteri, Islam Thaçi, tha se pasi në ekzekutimin e vitit të kaluar ka ndërhyrë Ministria e Mjedisit, që kanë gjerë një vendim me të cilin ka urdhëruar të dyja palët që të respektojnë vendimin. Pala ka qenë obliguar që ta respektojë atë vendim, duke mos të ndryshuar gjendjen faktike në objekt që ka qenë në ndërtim sipër. Por objekti në sipërfaqen e tij ka diku 32% paleje. Për arsye se në atë hapësirë nuk mund të merret leja ndërtimore, sa aty ka plan holësishëm regulativ që ja pamundëson marrjen e lejes ndërtimore. Në këtë rast, kemi shkelje apo vazhdim të punimeve të kundërliqme, një gjë që drejtorinë e inspektorateve e ka detyruar me vazhdueme procedurat e veta ligjore, duke nxjerrë një vendim për rënim të dhunshëm. Sot drejtoria e inspektorateve ka dalë për të zbatuar konkluzionin e vet për rënim në kompleksin afarist Abi Qarshia, pasi që nga viti kaluam për informim të opinionit, në ekzekutimin e vitit kaluam ka ndërhy Ministria Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinore, cila ka nxjerrë një vendim me të cilin ka urdhëruar të dyja palët që të respektojnë vendimin. Do thotë, pala ka qenë obliguar ta respektojë atë vendim duke mos ndryshuar gjendjen faktike në objekt që ka qenë në ndërtim e sipër, por objekti në sipërfaqen e tij ka diku 32% pa leje, edhe për arsye se në atë hapësirë mund të mirët leja ndërtimore për shkak se ka në këtë hapësirë kena plan të holësishëm regulativ, i cili pamundson në marrjen e lejes ndërtimore. Do të vendimi që është i datës 27.8.2018, në këtë rast ky vendim është, e ka obligu palën, e ka obligu inspektoratin, kuvendit komunal, drejtorinë urbanizmit. Në këtë rast kena shkelja për vazhdim të punimeve të kundërliqshëm, me gjë që drejtorinë inspektoratit e ka detyru me vazhdu procedurat e veta ligjore. Pastaj kena tërheqen e masave, ndëshkimin 3 gjoba mandatore në Shqiptu, është urdhru pala që t'i ndaloj punimet, edhe për kundër kësaj, është urdhru pala me aktvendimin e dytë, që të shkoj në rënim të vullnetarshëm 15 ditë, edhe këto nuk i ka zbatu. Ndërkohë, drejtoria e inspektoratëve do të kanë nxjerrë një vendim para 3 dite për rënim të dhunshëm. Njëkohësisht në kërkesën e PK-s për asistim, dy kërkesa janë paraqit, kemi përgjigje gojore, jo me shkrim, refuzojnë asistim me arsye të ndryshme, se nuk kanë mjaftueshëm policë për asistim. Inspektorati nuk do të tërhiqet nga realizimi i aktvendimit të tij, do të shohim se çka do të ndodhë në ndërkohë. Do të vazhdojmë përkundër presionit e blokadave që na bëhen, edhe provokimeve, edhe nga investitori. Ne kemi dalë me ekzekutuar diçka ku pala ka vepruar në mënyrë të kundërligjshme. E di që është përkeqardhje, mbi të gjitha jemi në zbatim të ligjit, theksoi ai. Njëkohësisht në kërkesën e policisë së Kosovës për asistim, dy kërkesa janë paraqit, ne përgjigje kena gojore, jo përgjigje me shkrim. Refuzojnë asistimin me arsye të ndryshme se s'kan mjaftueshëm policë për të asistu. Besoj si keni marrë edhe pamje ku nuk e dalin në ndim zyrtarëve që janë të obliguar me ligj, institucionit në këtë rast, për t'i ndihmuar apo për t'i asistuar në realizimin edhe kryerjen e obligimeve të tyre ligjore. Faktikisht policia juve ju ka pengu? Policia, prokuroria, krimet ekonomike, do është rast çështje, këtë tjetër këtu i keni pjesëtarët e krimeve ekonomike, pas pak do të vjen edhe prokurori me një fjalë, një shteti i tërë u çu mbrojtje të një njeriu që ka bënë vepër të kundërligjshme. Do të kjo është gjendja për ta. Drejtoria e inspektoratit nuk do të tërhiqet nga realizimi i aktvendimit tyre. Do të shohim çka do ndodhë në ndërkohë. Do të kena pengimin e zyrtarëve të drejtorisë inspektorati dhe drejtorisë gjeodezisë në kryerjen e detyrave tyre. A keni kryer gjitha matjet? Matjet janë për momentin kena pengim edhe në realizimin e matjeve gjeodezike që janë për të konstatuar se sa është hapësira e tekaluar në ndërtim. Çfarë masë? Ne do të vazhdojmë përkundër presionit që po na bëhet, përkundër gjitha bllokadave që i bëhen. Do të thotë edhe provokimet që vijnë edhe nga investitori me keqardhjet e tij, jo me dëshirën time, ne kena dalë për me ekzekutë diçka që pala kundër ligjshëm ka vepru. E di që është për keqardhje këtë kjo që po ndodh, po mbi të gjitha jena në zbatim të ligjit. Asgjë s'ka personale me individ të caktuar, por realisht është veprim i obliguar me ligj nga ne.
por intervenimi për rënim është realizuar rreth orës 16:30 minuta, përkundër kundështimeve. Për të krijuar kushte për realizimin e këtij aksioni, është angazhuar më pas edhe njësia speciale, e cila ka larguar masën e tubuar.